Pak ditë më parë ish kryeministri Sali Berisha akuzoi sekretarin e përgjithshëm të PD-s Gazmend Bardhi se me urdhër të Lulzim Bashës u gropos komisioni hetimor që ishte ngritur në tetor për të hetuar atë që opozita e quante masakrën zgjedhore të 25 prillit. Sipas Berishës, ai komision u shua në momentin që në agjend u shtua hetimi i ngjarjes në Elbasan, ku u vra Pierin Gjuvani nga struktura e mbrojtjes së votës e ngritur nga PD, me dyshimin se po blinte vota për PS-n. Për këtë ngjarje Berisha bëri përgjegjës Gazmend Bardhin dhe Taulant Ballën. Edhe këtë të premte gjatë një konference me gazetarët, ish kryeministri Sali Berisha nuk i ka kursyer akuzat ndaj Gazmend Bardhit. Gazmend Bardhi lufton për të shpëtuar shpirtin e tij. Unë e kuptoj luftën që bën për shpëtuar shpirtin, por prapë është i pashpresë. Është i pashpresë të zbardh një herë, të mos i thuar lavde spakut, se do japim të shans apo atë shans, po të zbardh pak rolin e tij në vrasjen në Elbasan. Bardhi dhe Balla janë absolutisht përgjegjësi direkt politik për atë gjakderdhje në një lagje që mund po s'ket pas gjakderdhje dhe njëherë. Ndaj dhe paset të rritë të meret me këto, të shkoj, të japë sqarime. Pas deklaratave të kreut të PD-s, Sali Berisha i me njëhershëm ka qenë edhe reagimi i kryetarit të grupit parlamentar demokrate Enkelej Dalibeaj. Ai akuzoi Berishën se po përdor ngjarje të rënda në interes të tij. Partia Demokratike dënon me forcë përdorimin e një ngjarje të rëndë për interesat të Sali Berishës. Është e pafalshme të shohësh se si Berisha mbron bandat e Elbasanit, edhe pse ai tashmë është peng i tyre, sepse i përdori kundër demokratëve në tentativën e tij për të marrë peng për dën. Për hallin e tij, Sali Berisha kërkon të shkatërroj Partinë Demokratike, të ta izolojë atë nga çdo partner ndërkombëtar. Në kundërpërgjigjen e tij ndaj këtyre akuzave, Gazmend Bardhi nënvizoi se ngjarja e Elbasanit nuk ka qenë fare në objektin e punës së Komisionit Hetimor të 25 prillit. Ai e sfidon Berishën që të përgatisë një kërkesë për ngritjen e një komisioni hetimor vetëm për çështjen e Elbasanit. Sali Berisha ka vijuar dhe sot gënjeshtra mbi komisionin hetimor për masakrën zgjedhore të 25 prillit. Ngjarja e Elbasanit nuk ka qenë fare në objektivin e punës së komisionit, duke dashur të jap një shans Sali Berishës që të tregoj se interesi i ti është zbardhja e ngjarjes së Elbasanit dhe jo marja në mbrojtje e bandave të Elbasanit. Enzis të përgatis një kërkes për ngritjen e një komisioni hetimor vetëm për atë çështje, të caktoj kryetarin dhe antarët të opozitës, tek të cilët ai ka besim. Unë do jem një nga firmatarët për ngritjen e këtij komisioni hetimor dhe do i kërkoj secilit koleg të opozitës të firmosë dhe mbështesë këtë komision hetimor.